Lufta për liri është esenca historisë së kombit shqiptar, që nga epoka e Skënderbeut e deri në ditët e sotme. Themelimi i ushtrisë lirimtare të Kosovës ishte projekti më i lartë kapitali shqiptarëve në luftën për liri, pavarësi dhe demokraci. Luftëtarët e lirisë më së miri e kuptuan se jeta në robëri ishte vdekje për së gjalli. Kosova kërkonte sakrifice e flerim për lirinë e saj. Ishte koha për rreshtim në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Familja e madhe Mazreku nga Malisheve e Llapushës ishte për herë në shërbim të interesave madhore të popullit dhe në vitet vendimtare për të ardhmen e Kosovës u bë qerdhe e njësiteve të para të ushtrisë lirimtare të Kosovës në këtë trevë. Ibrahim Mazreku ishte djali i kësaj familje që dallohej për shkaftësi e gatishmëri për lufte, sakrifica të mëdha, i bindur se vetëm nëpërmjet grykës së pushkës pushtuesit serb do t'i vije fundi në Kosovë. Ibrahim Selman Mazreku, i njohur me pseudonimin e luftës Komandant Tornado, u bë një prej figurave qendrore të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës në trevën e Llapushës. Ibrahimi u lind më 19 nëntor të vitit 1969 në Malishev. Shkollën fillore kreu në vendlindje, ndërsa të mesmen në Malishev dhe Rahavet. Ishte nxënës i shkëlqyeshëm dhe i dalluar në të gjitha fushat, si në shkollë, ashtu dhe jashtë saj. Po ta fatin që ta kisha nxënës shkollës fillore dhe atë nga klasa 5 deri në 8, domethënë shkolla fillore atëherë ishte 8 vjeçare dhe ishte në mesin e nxënësve më të mirë të shkollës. Po saqështë dalluaj shumë në lëndën e gjuhës angleze, lëndën që unë e jepshja në atë kohë, dhe mund të them se gjatë periudhës sa kam punuar me ditar, si arsimtar i gjuhës angleze, për 13 vite me radhë nuk kam pas rast të kem nxënës të tillë. Është fjala për lëndën e gjuhës angleze, edhe pse ai ishte i shkëlqyeshëm që të gjitha lëndët, por dalluaj po ashtu në lëndën e gjuhës shqipe. Ibrahimi ishte një nxënës i shkëlqyer, shumë i mirë, por kishte do veçori që ishte shumë natyrisht i donte të lexonte më tepër veprat kombëtare. Edhe një ndër veprat që i kërkonte më shumti ishte ajo e Mitsakolit, e Baramcurit, e shumë të tjerëve, që për atë kohë ishin si vepra të ndaluara. Mirë po ai këto i lexonte me ëndje. Në vitin e zhvillimeve dramatike në Kosovë 1989, ai regjistrohet në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Prishtinës. Unë Ibrahim Mazrekun e kam njohur qysh në shkollën e mesme, pastaj në studime kemi studiuar bashkë, pasi që kemi qenë një gjenerat. Ai ka studiuar ekonomikun e unë juridikun, dhe këtë jetën studentore kemi bërë bashkë një grup studentesh. Sidomos një grup studentesh nga rajoni ynë, nga Malisheva, domethënë një grup shokësh, dhe vazhdimisht kemi qenë këtu të pandar. Ibrahimin e kam njohur nga dy perspektiva. Në relacionin profesor-student, mund të them se ka qenë student i shkëlqyeshëm, i rregullt në leksione dhe ushtrime, i ndershëm, i respektueshëm me shokët, me kolegët e tij dhe me profesoratin e Fakultetit Ekonomik. Në anën tjetër, nga perspektiva e dytë, e kam njohur dhe jam taku shpesh në aktivitetet e lira, për arsye se Ibrahimi ka qenë një sportist jashtëzakonisht i talentuar, ka luajtur futboll shkëlqyeshëm dhe ka qenë një prej studentave futbollistat më të mirë të Fakultetit Ekonomik. Edhe aty në ato takime ka dëshmuar se ka një urtësi të jashtëzakonshme, ka një moral të fuqishëm dhe vizion për zgjidhjen e çështjeve me të cilat është ballafaquar Kosova në atë periudhë. Ibrahim Mazreku ishte në udhëheqjen e Unionit të Pavarur të Studentëve të Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Prishtinës
dhe ishte aktiv në organizimin e tubimeve mbështetëse të kërkesave të minatorëve të Treqës, si dhe të demonstratave të njohura studentore të vitit 1991 dhe 1 tetorit të vitit 1997 në Prishtinë. Në mënyrë, për atë region ne kemi qenë, si thuash, njerëzit e cilët nga Prishtina kemi bartur frymën në atë region që ato ndryshime dhe erë e re që po vinte në Kosovë të përfshinte edhe Llapushën. Po ashtu kemi qenë organizatorë dhe pjesëmarrës e demonstratave të vitit 1989, demonstratave kundër ndryshime kushtetuese. Pastaj edhe në vitin 1990, kështu ka filluar aktiviteti ynë edhe studentor, edhe politik dhe kemi qenë më pothuajse pandashëm ky grup i studentëve të atij rajoni. Me mbetet në kujtesë jo vetëm mua, por besoj të gjitha atyre që kanë qenë prezent afër 3000 vet në sallën e Tetori në një tubim proteste kur me diskutimin e tij vërtet emocionoi të gjithë pranishmit dhe më kujtohet pas diskutimit një profesor, një kolegi nderuar i Fakultetit Ekonomik, profesor Sami Peja, e përqafoi dhe tha me zë të lartë, kësi djelmosha i nevojitën Kosovës. Më kujtohet një rast kur një profesor thoshte që me suprimimin e autonomisë së Kosovës, Kosova nuk do të humbë asgjë, por vetëm se do të fiton më shumë. Unë dhe Ibrahimi jemi shkuar afër rektoratit dhe kemi taku profesorin, të cilin e ka thirrë dhe i ka thënë profesor, tërheqe fjalën dhe kërko falje publikisht se gabimin që je duke e bërë nuk do ta falë historia. Profesori nuk ka folë dhe vetëm ka vazhdu rrugën. Vazhdimisht kemi përcjellë aktivitetet politike, vazhdimisht jemi angazhuar në aktivitetet rinore, sidomos asaj kohe, për avancimin, për ndërgjegjësimin e qytetarëve që ka momenti ku dhe Kosova duhet të jetë drejt rrugës së lirisë. Ndërsa nga viti 1995, pas konferencës së Daytonit, praktikisht do pa që vetëm rrugë për të shkuar drejt lirisë Kosovës do të fatkeqësisht do të zgjidhte rruga më e rëndë, më e vështirë, më pa dëshiruar, apo shumë e nevojshme dhe domosdoshme, rruga përmes luftës armatose, ku në atë kohë vetëm kishin filluar aktivitetet, domethënë kishte 2 vite që kishin filluar lëvizjet e tilla dhe ne shinim rrugë të bashkohemi në lëvizje të tilla. Ibrahimi ishte i afërt, komunikativ, i harreshëm, fjalë ëmbël me të gjithë. Ai e njihte mirë anglishtën dhe kishte edhe miq në shumë vende të botës, të cilët ndikonte që të mbështesin aspiratat e popullit të Kosovës për liri. Ja një insert nga një vizite disa miqve të Kosovës në Gjergjis në korrekt të vitit 1997. 500 kilometers, thanks for your coming here to visit us, Kosovo and our friends, your friends I mean, and then our family is, you are welcome when you want to come. Thanks. Përshëndet të gjithë të tjerët, edhe ata atjem të ri, familjen e ngushtë të Azemit, njëri ju dëshiroj kthehen sa më shpejt në lindje, po ashtu edhe Azemi dëshiroj pushimin e këndshëm këtu, e falenderoj. Shoka kthejmë deri. Kontaktet e para me ushtrinë qëllimtare të Kosovës i kishte përmes Fatmir Limajt dhe bashkëluftëtarëve të tjerë me të cilët njihej nga fëmijëria dhe gjatë studimeve. Pas kontakteve të mia me ushtrinë qëllimtare të Kosovës, unë kam komunikuar me Ibrahimin dhe disa shokë, sepse interesi ishte të zgjerohen pikat e kontaktit shtrinjët të ushtria qëllimtare të Kosovës dhe Ibrahim në realitet në 1996 dhe pastaj në 97-ën ka filluar të ndërtojë qerdhe dhe kontakte me njerëzit rreth ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Një nga detyrat e tij parësore ka qenë atë kohë që njerëzit fillojnë të binë të shohin edhe një rrugë tjetër përveç asaj, sepse zgjidhje tjetër për lirinë e Kosovës nuk do të ketë përveç luftës armatosur dhe ai ka qenë jashtëzakonisht i shkallët, njëri i shkallët edhe shumë bindës për t'i bindur njerëzit se duhet ta mbështesim këtë rrugë sepse është vetmja zgjidhje dhe vetmja alternative. Domethënë ka qenë njëri shumë elokuent, po edhe shumë bindës e besuar. Sidomos njerëzit që kanë njohur në regionin tonë kanë besuar për faktin që ka qenë tip karakteri i tij, domethënë
njëri i cili po qenë i bindur vetë nuk do ta kërkonte nga të tjerë që t'i bindin rrugë të tillë. Fillimi i luftës lirimtare në Kosovë, Ibrahimin e gjen absolvent në fakultetin ekonomik. I kishte mbetur vetëm edhe një provim për të diplomuar. Mirpo, a i thoshte se kishte një provim tjetër më të rëndësishëm se ky. Kishte mbetur edhe një provim pa e dhënë, një provim në fakultetin ekonomik. Dhe unë ju drejtova me këtë fjalë. Ibrahim, duhet ta japësh këtë provim se të nevojitet diploma për në të ardhmen. Por Ibrahimi më përgjigj. Pacinoz kam edhe një provim më të madh pa dhënë. E ai provim ishte pra angazhimi i tij në luftë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ibrahim Mazreku ka qenë absolvent i fakultetit ekonomik dhe kur ishte duke e përgatit provimin e fundit për ta marrë diplomën e fakultetit si student i shkëlqyeshëm pranë fakultetit ekonomik, ai pa kurfar hezitimi ju përgjigj apelit të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe u bashkangjit domethënë radhëve të saj. Viti 1997 dhe 1998 ishin vite të kthesës së madhe për shqiptarët e Kosovës, atëherë kur roboria kishte marrë përmasat të padurueshme, studentët, profesorët dhe populli u ngritën në demonstratat e mëdha të 1 tetorit 1997, kurse më 28 nëntor të atij viti në Llaush të Skenderajt u paraqit publikisht edhe ushtria lirimtare e Kosovës. Ibrahimi me shok përkohësisht lanë librat e amfiteatrot e Universitetit të Prishtinës dhe ju bashkangjitën rezistencës së armatosur kundër Serbisë, të cilën e mbështeti mbar populli shqiptar. Në krye të ushtrisë lirimtare të Kosovës ishin intelektualët e rinj të edukuar në frymën advetare. Mendoj që kontributi i tij 1996-97 rezulton me masivitetin që pastaj kemi në ushtrinë shqiptare të Kosovës në regionin e Llapushtit, që më dihet ju e dini se sa pjesëmarrje masive dhe çfarë masiviteti ka pasur ushtria shqiptare e Kosovës në atë rajon, po duhet të them që ajo nuk do të ishte, po mos ishte një punë paraprake në terren e punuar nga shumë djem të ri. Flas për Ibrahimin, po flas për një grup studentësh, gjenerata jonë, e cila këtë aktivitet nuk e kanë ndërprer nga viti 1988 për të kurrizuar në vitin 1998, domethënë 10 vjet punë e pandalshme është kurrizuar me masivizimin e plotë të ushtrisë shqiptare të Kosovës në regionin e Llapushës. Me që tërë familja e tij e madhe ishte në shërbim të kauzës kombëtare, Ibrahimi me vëllezërit Recepin, Refkiun, Hysniun, vëllezërit dhe kusherit e tjerë vendosën që të bashkangjiten forcave advetare që punonin në organizimin e rezistencës armatosur kundër regjimit pushtues serb, më saktësisht ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë me hongër bukë me djeme. Nënë tha du me të vetë dishka, më ka dënë, po përbjerë. Sa djemi ki? Dosht. A nënë 3 sa përkastohem. A jopish, po i. Hani përbjerë. Që shkohet më hajrë, do t'ju një mutë. Vëlla Ibrahimit Refkiu përkujton 5 marsin e vitit 1998, kur bashkë me të përcollën zhvillime dramatike në Prekaz. Me 5 mars, ditën e lajmjes së jashareve, unë e kujtoj si sot ne punonim në atë periudhë kohore në Malishev në një lokal dhe morëm vesh se në Prekaz zhvilloheshin luftime të lagja e jashareve. Unë dhe Ibrahimi morëm rrugën për Vukovc, ku mendonim se pe ati pozicioni, pe bjeshkës së Kasmaqit, mujmë të vrejmë se çfarë po ndodh në Drenicë. Aty vlen të theksohet se jemi takuar me Ferhat Shalën, ku na ka dërguar deri në Kasmaq dhe kemi përcjell me Ibrahimin me vëmendje, me durbi pe Kasmaqit për plot 4-5 orë se çfarë po ndodh në Drenicë. Mas kthymjes së pe ati pozicioni në Malishev, vlen të theksohet se me iniciativën e Ibrahimit kemi marrur armatime diku afër 7.000 marka,
për arsye se në atë periudhë kohore qëndroni mirë materialisht, edhe dëshira atina ishte që ne të armatosim, sepse ishim shumë të sigurt se shtrirja strukturave të ushtrisë çlimtare të Kosovës do të ndodhe shumë shpejt edhe në terrenin tonë. Ibrahimi me shok fillimisht u angazhua për furnizim me armatim dhe municion të luftëtarëve të lirisë dhe në kryerjen e aksioneve të shumta diversante mbi forcat serbe në trellën e Llapushës. Unë e pyeta Fatmije se kush është Ibrahimi, ai më tregoi, është një djalë intelektual i mirë, një djalë shumë i shoqëruar dhe shumë neve na hen në punë, sidomos në kohën e organizimit të UÇK, sepse ka eksperiencë në organizimin e popullatës si dhe të shoqërisë, si dhe ka një rreth të gjerë të studentëve të cilët në atë kohë kanë studiuar së bashku në Prishtinë. Më takoi edhe më thotë që Sejdi duhet të dalëm bile të paktën në vëzhgim, të shohim se ku forcat serbe po stacionohen, se ishim në fazën e stacionimit në pikat më strategjike të Malishevës. Dhe kështu që ne vendosëm atë ditë, unë, Ibrahimi dhe Syla, që të dalëm pikërisht në këtë pozicion dhe të bëjmë vëzhgimin në anën lindore të komunës së Malishevës, ku ishin të stacionuar forcat serbe me njësi motorike dhe me armë të rënda. Atëherë planifikon të Ibrahimi që të nesërme që të sulmohen këto forca me njësit të cilët vepronin këtu në Malishev. Prandaj Ibrahimi një nga detyrat kryesore të pranverës 1998 deri në deri në fund ka qenë që të vazhdojë më komunikimin Prishtinë, Malishev dhe kudo që duhet, dhe unë kam pas lidhjen kryesore ose pika ime e komunikimit përveç me botën ka qenë në atë kohë Ibrahimi, sepse ka qenë një orlidhse, një ndëlidhje mes logjistikës së ushtrisë shqiptare të Kosovës në shumë njerëz dhe burra që punonin në qytete, fshatin që ndihmonin ushtrinë shqiptare në ndryshme, po edhe me gazetarë, edhe me njerëz të politikës, edhe me njerëz të shkencës. Bashkëshortja e Ibrahimit përkujton momentin kur ai ishte nisur në një sulm frontal mbi forcat serbe në Blac. Betija e Blacës është ma e fillimit ma e stert. Kur Ibrahimi është shtorë në bërë, edhe ka lyp një par këpusa me lisa ma të furta, për me qenëru ma luftime ma shlirë, ma mirë. Edhe ka pas 2 orë me automatin edhe një me të lës shkurt. Edhe është starë në bërë, pëset, tha teti ma se unë e këtu, tha mi jepë të ta ma mush. Me të luzin e kom me një rreth. Kom hjek rrethin e kom qitë në blek, edhe i kom mush, kom qitë fishekt. 72 fishek i ziki. A kon edhe motra e Ibrahimit të në Malishev, edhe aja për veta ku pa shkojnë në vla. Tha pa shkojmë në Darsëm, tha e ku në Darsëm, tha Darsëm ma modhe për neve, tha se kjo ditë tha nuk ka. A na që ditë e kena prit. Me dalë tha me armikit për balë, me liftu tha se a i bëllë ka nej, këto tha mos. Se ka venin, tha se ta shta e dyre me bo shtetin tërnë. Me kon vetë, me pas drejtat tërna. Me 25 korrik, ishte ardhë Ibrahimi, me Sylën dhe thëtë të shkojnë Blasët se kanë sulmu shkit pozicionet e Blasës. Ka qenë ditë të shtunë duke arroj kur, ka qenë ora 10 e mëngjesit edhe kemi shku, kemi nejten në pozicionin e ka prit një Ismet Suka, aty ishim dhe këtë në dilën ora 11 natës. Edhe në atë moment ne mas ishim për forcim nga këthynë. Ibrahimi dhe bashkë luftëtarët e tij morën pjesë në shumë betejë që i zhvilloi brigada 121 dhe 122 ushtrisë shqiptare të Kosovës në zonën e Pashtrikut e të Drenicës, sidomos në betejat e zhvilluara në Gjergjic, Blac, Temeqin, malet e Berishës
Luzhnic, Ladrovc, Banj, Dragobel, Malishev, Drenos të Zatriqi, Rahovec e vendet të tjera. Pasi pushtuan Malishevën forcat ushtarako policore serbe, ato vendosën në Malishev, mirë po kryesisht të vendosën edhe në hyrje daljet e Malishevës. Unë dhe Ibrahimi vendosëm që të vim dhe të çelojmë nga këto pozicione, pse ishte edhe vendi më i mirë për aksionin guerile. Dhe një ditë erdhëm së bashku ai dhe unë dhe i sulmuam serbët, i sulmuam policinë serbe në kafën e Elmi Hasanit, siç e quajmë ne në atë kohë, dhe krym bukur një aksion të suksesshëm, do të tërhoqëm me sukses. Ka qenë një golf dysh duke ardhur nga pjesa e Malishevës në drejtim Dragobilit. Pikërisht Ibrahimi ka qenë atë pjesën aty, afër asaj lugës aty, ndërsa Samia ka qenë afër asaj dardhës aty, ndërsa unë kam qenë 5 metra më larg. Rastin kur ka ardhur automjeti Golf 2 i kuq, kanë qenë 4 persona në të gjitha armatosur. Ka dalë Ibrahim Azrejko, i cili ka pas edhe jelekun pancirin e shkive, dhe nuk është diktu, ja ka bo me dorë kjerët për më nalë, nuk është nalë. Edhe kemi shtin të tretë, në atë moment që kemi shtin të gjithë, kjerë është ndalu të ajë shenja stopët, të ajë shenja atje edhe është praptu. Të gjithë, kënë bërtit ata sa kënë mujtë, unë e këmë marë yrish prej tyne me ju marë armatimin, ndërsa Brahimi më ka thonë, komandant Brahimi më ka thonë, ktheu prapë, se edhe ty të gjujë. Duhet cekur tash luftën e tine heroike që ka bërë edhe në Malishev gjatë rrethimit të stacionit të policisë në Malishev. Dhe mu nga këto pozicione fillum që në mbrëmje pas dite në mbrëmje t'i sulmojmë me Ibrahimin, unë isha edhe Syla. Për plot 6 ditë rresht, stacioni policisë ka qenë rrethuar nga forcat që kanë ardhur ndihmë edhe nga fshata Dragobil, që thash Banja dhe Gajrak. Pikërisht në ora 6 në mbrëmje kemi organizuar sulmin. Ja këtu ishin pozicionet e para, kur në vijin e parë të frontit, ish Ibrahimi, Destani, Jahiri, Avdyli, Elmia, Dërguti dhe Zeqhoti. Atë natë ka pas dame materiale në policinë serbe edhe në njëz, ndërsa tek ne, s'kena pas dame as Pegosën, as Vram. Kemi arë këtu, kër kemi arë këtu për mi pumë sa dezinelit, ishte flamuri i sërve. Edhe kemi dalë me hek flamurin, kër kom dalë e kom marë shtagën e pumbës që këtë matësën, edhe kom lidhë flamurin. Mirë, po absolutikisht nuk ku mujtë me hek aq fort që i shkon, që shpas tulla këtu pozicion bon. Atër Ibrahimi ka dalë e ka hy prej shupës atin helt, për mi këtë lokalin, edhe ka më Ibrahim se të shojnë ata me shnajper ka të vrasin. Tha pa ata kur dënë me dek këtu në vend temin punë pëse s'destu, edhe ka tërhek flamurin, e ka gjurë në tokë, edhe kemi najtë tani të këtjerë tipin bramis, me mëjës tha, une nuk shkoj prej shpije pa shku mi sulmu policinë. Edhe kemi ra në stacion poshtë. Kur kemi ra poshtë, unë i kisha automatikun, a i shnajperën dhe Sylia kishte. Edhe më ka honë në qërë ti, se kur të riqëm ti, qitë pozicion që të këqyrë, edhe më ka dalë të stacioni autobusit, ishin ka të këqyrë televizorin, edhe i ka sulmu, ja ka thuj gjamin e televizorin, atër atat kanë qitë neve, mirë po në aram se kishte një rej kishte aty, edhe unë gjithëm për pjetë rejke se dulem prapë këtë kodën këtu, u tërheqëm mas disa orëve. Aksioni si maj sukseshëm ka qenë ajë datës 10 shtator 1998. Pasi kemi vëzhguar pikën të shtëpia së Drijes nga pika Gajrakut, pika lartë ku shëndron atje ku ishin pozicionet të që kysh, kemi vëzhguar nga largë dhe kemi ardhur këtu së bashku me Ibrahimi, Sadria, Ismeti edhe bashkimi. Dhe pasi ra tërë e nuk dul ke komandanti Ibrahimi, e kështë vendos vetëm komandanti këse pike dhvritej. Ibrahimi tha, unë nuk thena kur në shpi pa vraki qka. Qitu ku me fjet, edhe nuk shkoj. Edhe ne trenë mëngjes, rrethorës 8 gjysh, komandanti ka dalë para pëdromit të shtëpisë së Sadrijës, dhe aty e ka qelluar me snajperin e ti 2 herë, kam qelluar unë, edhe ka qelluar edhe Sadriu, po ashtu të tretë kemi qelluar në komandantin e tyre. Ishte dhënë një urdhër nga shtabi i përgjithshëm që gjitha pikat e pozicioneve serbe sulmohen. Mendoj që ishin 2 arsye. Një t'i bëj me dije ushtri serbe, që ushtria shlirimtare e Kosovës nuk ishte dobësu, dhe dyta ishte t'ju marrë një leksion që veç jemi forcu.
Dikun rreth orës 12 vjen Ibrahim Mazreku me Sadri Hamzen edhe Syl Mazrekun. Edhe më tregojnë që është marrë një urdhër nga shtabi i përgjithshëm, edhe që dje me let nga komuna Malishevës duhet marrin pjesë në sulmin duke përfshirë prej Orllatit e deri në Rovet. Ibrahimi me snajperin e tij, që ka pas snajperin e komandant Kumanovës, kemi sulmuar bukur shpesh nga ky pozicion stacioni i policisë që është 150 metra larg nga ky vend. Është më rëndësi ndoshta të përmendet sulmi i fundit kur kemi dalë për Malishevës, sert e kanë pushtuar Malishevën dhe e kishin prej një lop, kështu me bë aheng. Ne kemi hyrë kështu fshehur azin Malishevë dhe nga ky pozicion i kemi sulmuar. Ibrahimi ka gjuajtur me snajperin e tij dhe ka vrarë serbën më të madh që ishte aty në mesin e aty në serbëve. Ibrahimi ka piskatur djem zjarr e imi quar të katrit në kom, edhe kemi shprasë ka i kalikator në kerrin e ku ishin paramilitar serb, të cilët të katrit metën të vrarë, kerri u rrokullis në orët e poshtme atje. Ibrahim Mazreku ishte dore djathtë e birit të guzimshëm të Llapushës, komandant Qelikut, Fatmir Limajt, birit të Komanovës Ismet Jasharit dhe birit të Tropojës Tahir Sinanit, si dhe shumë luftëtarëve të lirisë nga të gjitha trojet shqiptare që i dolën zot Kosovës në momentet më të vështira dhe vendimtare. Ai vazhdimisht ka qëndruar në Malishevë. Ka mbajtur komunikimin me organizata ndryshme ndërkombëtare në atë kohë, OSBE-ja, KAIDOM dhe njëkohësisht ka bërë hulumtimin e trupave serbe në komunën e Malishevës. Komandant Tornado shquaj për mequri, vendosmëri e guxim. Jo vetëm që kishte aftësi të përqënte mesazhin vetëm të bashkëluftëtarët e tij dhe të shokët e tij, po këtë mesazh Ibrahimi e përqënte atë popullata që në atë kohë ishte stacionuar në përvise të ndryshme ku ishin edhe fushbetejat e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me një fjalë, profilin e Ibrahim Mazreku do ta përshkruaja: njeri i urtë, i dashur, i mençur, intelektual, optimist për jetën, luftëtar besnik dhe adhetar i devotshëm. Ibrahimi ishte një njeri i dashur për shoqërinë dhe ishte një njeri komunikativ, po mbi të gjitha Ibrahimi ishte një njeri i pushkës dhe një njeri i fjalës. Ibrahimin vazhdimisht çdo herë ke gjetë në gatishmëri dhe ka qenë i gatshëm që në çdo kohë dhe në çdo moment të sakrifikojë për çështjet madhore siç ishte për çështjet e luftës. Ibrahimi ka pas jo, nuk ka pas dy llafe taj. E mirë ke vendimin, aty para te shka ju deshke, njeriut shka ju deshke, qeshtjes kombëtare, nuk ka pas dy llafe, po e ka pas gjatë parën, po, edhe për para, edhe u kon. Shumë u kon i qenë shumë për ftyre, kur s'ka qenë i mërzitur. Gjithë ka qenë, edhe moral dhanë s'ka qenë edhe për shokët e vetë. Fjallë që në thekë Ibrahimi, në për filmat Shqipnisë kur i këshësha, kur jam kënë pak ma i vogël, që ato fjallë i kom një vesh në filma. Në ka dhonë një moral shumë të furë në ka dhonë. Ka qenë shumë interesante gjatë kohës pushimeve, ka qenë prej natyrës i qetë, i afërt me shok. Mirë po gjatë kohës luftimeve ndryshonte dhe rritej, bëhej më i madh, bëhej më i rrept, ndryshonte komplet natyra e tij. Ishte i guximshëm, ishte i afërt me shok, po dhe i vendosur. Në shkos të Malishevës, Ibrahimi kishte dajt dhe gjatë luftës këtu strehoi familjen. Ibrahimi ura ka është nënë e gjysë, orën pa drëm, kur ishëm të në Malishevë. Ka që i dy dorët në dere dhe pjeset të nënës vetë, tha nënë, tha, s'ka ke rajë, tha ju, ve bjerë halau. Tha nja pa bëhë i gati, tha po e ko me shku tash. Tha me shku në shkuz, tha se sonte, tha dyna me një njës luftës, tha dhe se bëllë ka nej, tha shkitë të, tha tja po të dhe e nërë kuj kemë shkitë këtë stacion policisë, ta shta dyna me marrë vetë, dyna me shku në, thatë. Ibrahim Mazreku ka bo një organizim aq të mirë dhe me snajperin e tij të mishërum, her pas here i ka sulmuar dhe ata nuk kanë pasur mundësi as kokën e drejtore ta vendosin. Ka qenë me të vërtet një trim
një sy patrambur, një vigjilent, një strateg i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në Shkozë, në këtë pikë strategjike vepronte një formacion i fuqishëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, me të cilin Ibrahimi bashkoordinonte sulmet e ndryshme luftarake deri në Pleqkë. Ibrahim Mazreku ishte një komandant strateg. Ai e kupton të rëndësinë që kishin vargmalet e Shkozës, si dhe pozicionet e kompanisë Shkozës, dhe vazhdimisht ishte në koordinim dhe bashkëvepronte në gjitha aktivitetet me kompaninë e Shkozës dhe me ushtarët e Shkozës. Unë kam pas rastin që të jem në disa prej vëzhgimeve dhe sulmeve të cilat janë udhëhequr, janë komanduar dhe shumë herë dhe të ideuar nga komandanti Ibrahim Mazreku. Në datën 24 të katërit të vitit 1999, Ibrahim Mazreku erdhi në fshatin Shkozë dhe në bashkëpunim me një skuadër të njësitit të Shkozës, erdhëm pikërisht nga kjo pjesë, edhe zhguam këtë pjesë të terenit dhe vendosëm që pikërisht tu në rrugën që çon në Raovec Malishev të dalëm të sulmojmë paramilitarët serb. Me atë rast, erdhi një makinë përplot me paramilitarë serb dhe gjithmonë me Ibrahim Mazrekun që na jepte urdhat nga ai, dalëm pikërisht u vendosëm këtu në këtë pjesë afër rrugës dhe i sulmuam forcat serbe. Ku në atë rast patën humbje në 5 paramilitarë serb. Dhe gjatë tërheqjes tonë, skuadra e fshatit Shkozë, që ishte e pozicionuar në këtë pjesën tu, na ndihmoi për tërheqje, na mbuloi me zjarr, ku na u sulmuam nga kjo pjesë këtu që ishin të paramilitarë serb, tjerë të vendosur dhe nga pjesa lart. Por për fat të gjithë ushtarët kaluan pa u plagosur asnjë dhe e bëm tërheqjen pikërisht në fshatin Shkozë. Në një ofenziv në datën 27 prill të vitit 1999, jemi takuar duke zbritur prej Shkoze në përjanqist Terezia Shehut deri te Kronizana, përkatësisht në ligatat e Pagarushës. Ibrahimi ka komanduar me atë grup, ndërsa në grup kanë qenë Januz Mazreku, Ibrahimi edhe ca ushtarë të tjerë. Strategjin e Ibrahimit e kam parë pikërisht duke komanduar këtë operacion në të departuar ka Kronizanave, rruga e Maralisë, lagje e Hoxhavitëve dhe departimi deri te parafërsisht të shtëpia e Mulla Feta Bekollit. Ai ka gjuajtur me një predhë dhe ka ardhur deri te rrëzimi i një muri. Pas rrëzimit të atij muri, sigurisht edhe forcat serbe aty janë bllokuar, pastaj shtënjet e Ibrahimit kanë qenë brillante. Vëllai i madh i Ibrahimit, Regjepi, ishte bashkëluftëtar i tij. Edhe drejt me thonë, shliruhem shumë se gjatë periudhës luftës isha bashkë me to, veçantin 4 mujorëshin e fundit, dhe shpesher natyrisht me shok merrte pjesë në aksione guerile që ishin shumë të suksesshme. Edhe gjatë periudhës ku ka qenë në një farë mënyrë, një farë armë pushimi, ai asnjëherë nuk ka qenë që gjithmonë ka bërë sulme. Ibrahimi gjatë luftës ka mbajtur edhe ditarin ku ka përfshirë zhvillimet dhe aksionet e tij gjatë kësaj periudhe dramatike, duke lënë dëshmi për historinë tonë më të re. Si intelektual që ishte, ai kishte kontakte të shpeshta edhe me diplomatë e gazetarë perëndimor, të cilët interesoheshin për zhvillimet në Kosovë dhe informonin qendra e vendosjes dhe opinionin botëror lidhur me to. Ka qenë një mirë gjuhës angleze, si që thash edhe djalë jashtëzakonisht i mençur, kështu që edhe komunikimi me gazetarët e huaj ka pas mënyrë të shkëlqyeshme, ka pas një komunikim të shkëlqyer dhe kjo na ka shërbyer jashtëzakonisht shumë. Nana, bashkëshortja dhe fëmijët e Ibrahimit nuk do të harrojnë kur momentin kur vetëm disa ditë parë Liria u takuan në Shkozë për herë të fundit me më të dashurin e tyre. Një mja ardhë dhe jere. Atje e ka hongën një dorët edhe ka morë bukë edhe ka thënë thirëm një thminje në bërë. Shka pa të vyrë në thminje bre Ibrahim Bernon. Tha po du mi po edhe një herë. Po në nësë që preke menja. Tha bimi ti përqofi toni, i përqofi ata thminje. Kur e kemi po babin tim, më ka duk sikur liria e që derë. Ishte
hera dytë apo e tretë që kemi pa gjatë luftës. Aty, jo veç unë, jo veç fëmijët e tia, vllazërit e mi, që shkojshëm pas tij, po krejt fëmija ngajshëm. Në duket sikur erdh krejt ushtria ato. Edhe dul për djera, unë që këtë për skondra i thashu dhe morë. Nuk ma morë menja që sina më me ta. Dikun e prill të vitit 99, ka qenë takimi im i fundit me Ibrahimin. Dhe pas një analize të gjendjes në cëndishën, pas fillimit të bombardimit natës, situata kishte ndryshuar. Televizor dhe pasaj ne thonim plane dhe projekte që ka pas largimit të natës. Dhe normalisht një nga prekupimet e para ka qenë riorganizimi dhe organizimi i administratës lokale dhe pasaj si do të gjinim në realitetin e ri të Kosovës e lirë. Në fund kam kërkuar nga Ibrahimi që të rri afër komandantit të brigadës tjetë afër dhe sepse edhe vllau i tij ka qenë komandanti i nisjes speciale në brigadën 121 dhe po ashtu komandanti i brigadës së Gjeshale që Ibrahimi me ide dhe këshillat e vete të qëndroj afër për çfarë do sugjerimi, për çfarë do ideje, me qëllim që të vazhdoj rritja dhe organizimi, po edhe të përshtatër rrethana të reja, në cilat nuk ishte as dilemë që po krijoheshin, u shihnin qartë që po krijohen rrethana të reja. Ishte maj vitit 1999, në të gjitha frontet e luftës zhvilloheshin betejat përfundimtare për çlirimin e Kosovës. Shtabi i brigadës 121 i zonës operative të Pashtrikut dhe shtabi i përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe Ministria e Mbrojtjes e Qeverisë së Përkohshme të Kosovës morën një varg vendimesh me rëndësi për komandimin e njësiteve operative. Ndërto, ishte edhe emërimi i Ibrahim Mazrekut komandant i njësitit special për intervenime të shpejta Arbëri. Ato kohë vështira, kohët e bombardimeve, si shtabi i përgjithshëm kemi marrë disa vendime të reorganizimit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës mbrenda për mbrenda dhe të adoptimit të taktikave dhe doktrinave të reja të përdorimit të forcave. Në atë kohë ne formuam batalionet gardiste në gjitha zonat operative. Dhe komandant i batalionit gardist u emëru Vandami, vllau i Ibrahimit, dhe atër mbeti shpras vendi i njësitit special të brigadës 121 dhe nuk ishte fare vështirë për mu, për komandantin e brigadës 121 që kënd ta emërojmë në detyrë. Dhe pa asnjë dilemë detyri takoi që ushtarit më të dalluar deri atë kohë, e prorit më të dalluar deri atë kohë ishte Ibrahim Mazreku. Ai më një herë filloi detyrat aty ku i kishte lënë vllau i tij të komunikojë, të bashkëpunojë, të ushtroj atë njësi speciale dhe vllau i mbasi kaloi atje, ai mur të gjitha përgjegjësitë e njësisë speciale dhe detyrat të cilat ju kanë parashtruar nga brigada, ai me përkryeri i kreu 31 maj dhe 1 e 2 qershor të vitit 1999 në afërsi të Lladrocit janë zhvilluar luftime të vazhdueshme për të penguar depërtimin e forcave ushtarake e policore serbe në Kleçk dhe varrmalet e Berishës, ku funksiononin institucionet e para të luftës dhe ishin strehuar më se 80.000 civil. Betejë e ashpër filloi me 31 maj në mëngjes. Në këtë vend, që quhet Lagja Tanashes, me 31 maj, forcat e armikut vërshuan të gjithë fushat e Lagjës Tanashes, fshatit Lladrac Zbaj, dhe tentojshin që të na thejnë forcat e unë ato që kës. Komandanti Ibrahim Mazreku na drejtoi dhe na pozicionoi mu në këtë vend. Dhe pas luftimeve 2 orëshe, arritëm që t'i thejmë forcat armikut, t'ju marrën municion dhe gjësendet e tjera armatimi. Ka ora 1:30 kanë qenë luftime shumë tashra, edhe dikun vetëm 150 metra. Ato ka qenë edhe komandanti jonë, si në ka japë moral dhe ka gjujt me gjitha armët që i kena pas ato. Dikun masi 2 orë dhe luftime në tërhek forcat për atuajt. Me datën 1 qershor fillimisht kanë shpërtuar luftimet në pjesën e Lladrocit dhe ne kemi marrë urdhën në Kleçk njësi speciale që të intervenojmë më njëherë që mos të lëmë departimin e forcave serbe në këtë pjesë, pasi që edhe popullata ishte e vendosur në male. Ne jemi ardhur këtu dhe gjatë kalimit me disa shok, tash nuk i mbaj mend gjithë.
kemi parë që ishin pas vrarë 2 ushtarë të Ladrocit. Dhe në atë kohë Ibrahimi na ka shpërndarë nëpër pika. Më çdo detyra mu bashkë me Agonin, afrim Shalën apo Bricën, Eminin dhe disa shok pozicionohemi te pjesa poshtë e fermave ku kanë qenë. Ku serbët apo forcat policore serbe dhe ushtarake kanë qenë shumë afër prej asaj pjese. Ne jemi pozicionuar në atë pjesë dhe deri në mbrëmje kemi pas luftime komplet vija e Ladrocit ka pas luftime. Dhe ka pas luftime tash, pra mirë, po forcat serbe ka qenë e pamundur që të deportojmë në pjesën me lart, sepse forcat tona kanë qenë të pozicionuara shumë mirë. I rimorëm pozicionet këtu, gjatë të ditës bënim një qëndres me një numër shumë të kufizuar të ushtarëve, kishim mjetet trana përballë, mjetet trana të armikut edhe sulmet pa ndërprera të armikut. Luftimet u bën edhe më të ashpra se ditën e parë filluan me mjetet trana cilat ne i pritnim pozicione kur lëshoj komsaria, ne bënim rezistencën tonë e cila nuk mund të çante rrethimin tonë, nuk mund të çante qëndresën tonë. Dita e Biqershorrit të vitit 1999 nuk do të harrohet kurrë nga luftëtarët e lirisë dhe popullata civile e strehuar në vargmalet e Berishës. Me 2 qershor të vitit 99, në ora 5 të mëngjesit, në lagjen e Buçajve, jem takuar me Ibrahim Mazrekun. Ato kem marrë detyrë që ta mbrojmë lagjen e Buçajve, kështu që ne i ndam detyrat me Ibrahimin dhe me vllaun e tij Refkeun, që në pjesën pej fshatit Senik Refkeu me pjesëtarët e njësisë speciale u pozicionu në lagjen e Buçajve. Ibrahimi, ku kishte qenë edhe një ditë më herët, kishte bërë luftime ku forcat serbe kishin pas humbje të mëdha, ato unë e mora detyrë që pjesëtarët e kompanisë së dytë Ali Zogaj forca në Ladras të i baj instikamet dhe të bëhet sistemimi i pjesëtarëve të kompanisë. Luftimet fillun, atë Refkeu me një pjesë shokëve kalon pjesën tonë të majtë për ta forcu pjesën tonë ku e kishim më ndihshëm, ku frikoshin se mund të deportojnë forcat serbe dhe ne me ordin mi pozicionuar në këtë pjesë. Isha kthyer nga podrimja që isha emëruar komandanti i batalionit 2 Gardesë, se Ibrahimi ishte ardhur në pozicionin tim me urdhër të komandantit të zonës dhe me 2 qershor vi pikërisht këtu në Ladras për të parë nga afër se çfarë po ndodh, duke pasur parasysh se ato ditë ishin përqendruar forcat serbe pe Bellënizës deri te Gryka Llapushnikut, komplet në këtu terrene të vreshtave të Senikut që ne ju themi, dhe ne ishim të pozicionuar me ushtarët e njësisë speciale Arbri dhe dalim në pozicionet këtu të vorret e Tanashecit, ku Ibrahimi thotë ky është pozicioni që unë mund të luftoj më së miri me snajperën time për arsye se i kam disa lisa që moj të hypi nalt dhe të shoh ma pe pozicionit pak më të ngritur lëvizjet e forcave të armikut, ndërsa mua më thotë të dal në krahun e majt të pozicionit që ishte ai në pjesën e Senikut. Me nxesjen e sin luftimet. Në këtë vend edhe Ibrahimi e ka pas gjujke pe këtij vendit, pe këtij lisit këtu nalt. Edhe çdo 10 minuta 15 gjujke pe këtij lisit. Më tha që hyp veshgua, tha, këtë piken këtu, hyp anë për dul një paramilitar serb, dul miton. Thash, bro, thash, që tash ka ardhur një më në pikë për me vra, thash, ma mirë, shajm. Thash, ka hyp një shkollë në tank, hypi bro, edhe më thash, dryp, tha, pe, ti tha se une mira me këta. Atu i tha, jo mërë, tha, shkavi i kraleves, tha, ti me orë me më nëzohë më lisheve në temë, tha jo. Edhe e vroj ti. Unë vish pak ma për se lisi shkova, thash ta këshyre se shpevronë, tha pse s'kesh dryp, thash valë, po ta qef, thash me po që shpevronë, thash shka. Ne jetëm deri soj nalen ata krismët, gjujtjet, ne jetëm lesë, se ata gjujshin poshtë, nuk e dishin që na jem nalt. Edhe prej atuit erdhëm, aje unë në atë pozicionin ato, unë ato. Edhe janë nisi me më kalzu si, tha, qyre tha sal, tha, në që tha se shkavi,
ka drejta me dek, tha, njëherë për këtë vend, tha, na ju 100 për na 1000 herë, tha, e kemë për obligim, tha, me dek. Unë me i lirë kryeziun, morra një detyrë, ja dhash një detyrë vetës që ta përshkruj atë vi dhe ta kontrolloj se a kemi ushtarë tonë për arsye se ishte teren pak sa i pyllzuar dhe mendimi im ishte se ka mundësi forcat e armikut të na dalin mbrapa shpine pikrish në për atë pozicion. Pas luftimeve të ashpra, disa orëshe në Tanushec të Ladrocit, në afërsi prej vetëm 10 metrash, në mbrojtje të popullatës civile dhe të institucioneve të para të Kosovës së Re, më 2 qershor të vitit 1999, komandant Ibrahim Mazreku bie heroikisht në fushë të nderit. Prej asoj logje diku në Nena, një snajperist i ushtrisë serbe, e gjujti brohën, gjujtin këtu edhe e rruke brohën e në plog. Në atë moment të quva unë edhe e kopa. Thash, bro, a i veç u tha, i këtha nalt, tha, se po vinë, tha, serb, po vinë ushtria e Serbis. Unë në atë moment ju më quaj këmë thirë ushtarët këtu që i kishëm ofër gazmen ngashin për lëpëshnike. E thirë thash hajde se brava thash a plagos. Erdhen gazi dhe erdhen krejt ushtarët që ka ishim këtu. Studenti me dulë për para dhe po munduat më para përgatit dhe më thonë se vlau të është vra, bënu i fort. Unë i thash jemi në luftë dhe gjithë shka më ndodhë, jemi të përgatitur për gjërat të tilla. Edhe rash në gjuj, qita kokën mbi trupit e vlaut, dhe thash e mërë vla kemi pasur edhe shumë për me ba. Edhe më pështum 2 pika lot pa dashje. E largutëm për kësoj pike pak ma e shtitëm ma në fshat aty, kur aty e morën edhe nesën për varrezat e ku ishin dëshmorën klasik. Lajmi për rënjën e komandantit të njësitit speciale Arbëri jehoj dhëmshëm në mesin e luftëtarëve të lirisë, të familjes edhe të qytetarëve të Llapushës. Për neve ka qenë humbje e madhe dhe e kemi kuptuar se është dhimbje e madhe, mirë po. Komandanti i atëhershëm, Refki Mazreku, në ka japë gajrat të gjithve, edhe në mbrëmje, duke parë se ne paka shumë edhe humbë moralin për shkak të humbjes së komandantit, ne atë natë me kërkesën e vandamit, Refkis, kemi kënduar këngë si zakonisht që kemi pas tradit në njësia jonë. Pa dyshim që ishte një lajm shumë të rënditës për neve, si shtab përgjithshëm për brigadën, për gjithë që një ndër komandantet më të dalluar ra dëshmor, por ishte një vendosmëri gjithashtu e ushtarëve të tij, gjithë ushtarëve të brigadës që ishin mbrojtjet e këtij territori që mos lëvizin për asnjë hap. Dhe kështu ndodhi, vërtet, forcat serbe edhe sepse me ditë të tëra tentonin që të depërtonin emërtësitë e malet të Berishës, fal luftës sonë, fal qëndresës sonë, nuk arritën të depërtonin as edhe 1 metër. Heroikisht ra Ibrahimi Ladrovc, ne si brigadë që ato kohë ishim rrethana shumë të ashpra luftarake, e përjetuam shumë rand. Ishte humbje shumë e madhe për ne, ishte humbje shumë e madhe për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, mirë po njësitë speciale të brigadës tonë, ushtarët e brigadës 121 asnjëherë nuk e ndalën luftën drejt fitoreve. Në mënyrë heroike ka luftu ai me shokë të tjerë aty dhe pastaj nga komanda për informim ka ardhur informacioni që atëherë ishte në bunkerin numër 1. Safet Mazreku erdhi, thash Safet çka ka tre, u mundun 2-3 herë të më njoftoj se Ibrahimi është vëlla, tregom mos u bën i lig, thash tregom çka ka se është luftë dhe jam i përgatitur, natyrisht edhe nëse ndua më e keq jam i përgatitur për ata. Thash tregom mos sa vro, mos sa plagosa, mos sa vro Ibrahimi. Nuk mundi, ka shku është kthy për s'dyt, edhe tani ka tregu kushërinjit janë uzit se Ibrahimi është vro, thash. Thash se kam ditë që ai sulmon, ai nuk rrin, vepron, punon dhe ju më përgatitur, ati lavdi qoftë, ati dhe gjithë dëshmorët, gjithë ata që kanë luftuar dhe kanë sakrifikuar jetën për lirinë atë dheut, lavdi ju qoftë. Ka qenë jashtëzakonisht rënd për faktin që
Ibrahimi dhe 3-4 shokët e tjerë. Po edhe ata të fillimit, ka ndodhur pikërisht që të vriten në ditët e fundit të luftës shërimtare. Po të ka ndodhur në momentet e fundit dhe ishte jashtëzakonisht e rëndë. Ka qenë një lajm tepër i rëndë. Po është përshkruar të vështirë në njëri kur tërë jetën e ke quar së bashku me të. Domethënë janë 15 vite që të kemi pasur bashkë aktivitet. Gëzime e dëremi kemi ndarë së bashku. Për mua thjesht është put një krah djati imi. Dhe njëri ka dashur shumë këtij vendit se ta të ishte i lirë. Erdhën djemë thashë, unë du më të unë kletë këpëra, anin onë thënë. Du më me shku me po vorën e djallit tem. Tash në të vorët e reja. Kur shkova aty, shka me po, plët. Thash, birë jam hadal të koftë, e mu mërdit, as pak, se plët shokë paske. E një shku për liri, këni derë gjak, për kajtë Kosovën. Komandant Tahir Sinani në një tubim për kujtimor në Malishev, me njëherë pas lirimit, pat për kujtuar. Djemë tonë, si që ishte Ibrahimi me të vlajnë, si që ishte kujtimi me të vlajnë, si që ishte Ejupi me të vlajnë, si që ishte Sloveni me familjen e ti, që ndronin rreth e qark në këto maje të pa mposhtura, edhe për çdo çast nuk e linin të qetë armikun barbar serb. Të flasish për Ibrahim Mazrekun, ju e njihni shumë mirë qyse në femiri, por ne në udharasti që ata ta njohim në luftë. Ta njohim atje ku kërciste pushka, gjindesh Ibrahimi, atje gjindesh edhe vllai i tij. Dëshmori Ibrahim Mazreku ka lënë pas vetes trashëgimtar, 4 djemt, butrintin, shkëlqimin, valdrinin dhe adhurimin, të cilët bashkë me nënën, gjyshen dhe bashkë moshatarët e tyre, por rritën e shkollohen falë sakrificës, gjakut të të gjithë dëshmorëve të lirisë e të pavarësisë së Kosovës. Ashtë edhe jam krenore, si mi kalon 4 djemë, edhe si jam gruaja e dëshmurit, Ibrahim Mazrekët, edhe në është dhe t'ja rriti djemë së këplomat liri. Ata për liri, për me shliru Kosovën, janë dalë me lifto, edhe sed, kim lirin, ja tash edhe pavarësia, e gëzofshim. Unë si çdo fëmijë i dëshmorit, e ndjej mungesën e prindit tim, i cili më mungon shumë, por kam zhallarë fatmirësisht të cilët me përcjellin në çdo hap të jetës dhe më këshillojnë që të vazhdoj rrugën, sikur ai do të kishte dëshirë të unë të vazhdoja. Dhe ndjehem krenar. Gjithashtu ndjej një përgjegjësi shumë madhe, sepse duhet jemi shembull për të tjerët. Njëkohësisht unë jam student i Fakultetit Ekonomik, ku ka studiuar edhe babi im, dhe shpresoj që ta mbaroj Fakultetin Ekonomik dhe të jap kontributin tim për vendin tonë. Edhe si familje dëshmorit, edhe jem krenar që kom pas Ibrahim vllau, po jem krenar me gjithë punën që ka bërë ushtria shërimtare, gjithë ata që kanë dhënë këtë kontribut, po natyrisht edhe kjo fundit materializimi i luftës UÇK-s, dhe më thonë fitoria, shpallja e Kosovës Republikë i ka shpaguar gjakun e dëshmorit. Sot, Malisheva është e lirë, kurse Kosova shteti pavarur e sovran falë sakrificës sublime të Ibrahimit dhe dëshmorëve të tjerë, të cilët u bën kurban në themelit e saj. Në përvjetoren e lindjes së dëshmorit Ibrahim Mazreku, ish bashkëluftëtarët drejtues të lartë të institucioneve të Kosovës vizitojnë familjen e tij dhe me krenari përkujtojnë heroizmin e komandant Tornados për shtetin e pavarur e demokratik të Kosovës. Në shenjë respekti për veprën madhore të birit të tyre, shkolla fillore në Malishev, ku ai u shkollua dhe u edukua, është pagëzuar me emrin e dëshmorit Ibrahim Mazreku, ndërsa në oborën e saj qëndron krenari shkrir në bronz, busti i tij për të mos vdekur kurrë. Sfryn tornado në bjeshkët tona, po një trim që mban këtë emër nga legjendat.
Bashkëluftëtarët e komandanti Ibrahim Mazrekut nuk i harrojnë dot sakrificën e madhe të tij dhe të dëshmorëve të tjerë të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova, që pushojnë qetësisht në vargmajet e Berishës. Ata shpesh vizitojnë vendin e rënjes së Ibrahimit në Tanashes të Ladrocit dhe kompleksin përkujtimor të dëshmorëve në Kleçk, duke vënë kurora dhe bërë nderime mbi varet e tyre në Kosovën e lirë, për të cilën u flijuan. Ai shqipton fjalët të parit për këtë vend